Faleminderit shumë të nderuara media që jeni dalë sot në këtë ditë feste. Edhe unë kam kënaqësinë më të madhe sot me prezantu Dafina Zeqirin, një artiste mrekullueshme shqiptare që na reprezenton në skena botërore me muzikën e saj, e cila është faktikisht stimulon kreativitet tek triton, vetbesim tek triton, fol për tema të ndryshme që janë pjesë e shoqërisë, që janë pjesë ku flet për dashurinë, për barazinë, për paqe, për të drejtat e njerëzit. Pra, nëpërmjet artit është edhe një aktere mrekullueshme për rinin tonë, pra inspiron rinin tonë, dhe falenderoj nga zemra Dafinën që sot është këtu. Sot së bashku po i tregojmë qytetarëve të kryeqytetit gjithë Kosovës se kudo që janë që të na bashkohen, sepse sonte është koncerti i parë, dita e parë e koncertit Supernova, e nesër do të jetë dita e dytë e koncertit Supernova, ku Dafina me originalitetin e saj e inspiron një gjenerat të tërë. Prandaj faleminderit shumë Dafina për punën e mrekullueshme që e bën. E ti e di që e lind në Suedi, je kthy në Kosovë, në shqiptari, performon edhe në gjuhën shqipe, i inspiron krejt rinin tonë, prandaj të shohim si një ikonë e vendit tonë. Faleminderit shumë që je këtu, e urime edhe që e bonon. Keni djalë të mrekullueshëm. Edhe di që është një performancë e parë tash mas 6 muajve që ke lind, kështu që urime për gjitha. Tamam një supernova, e re, një eksplozion, një explosion e re e kreativitetit. Faleminderit shumë. Mic is yours. The mic is mine. Pa juve nuk ish bo kjo ëndër realitet, se kjo është një ëndër tjetër e imja. Ëndra e parë kanë më rikthyer në Kosovë, me bo muzikë të mirë, me kontribu për rinin. Ëndra e dytë është që kjo Supernova Show edhe nuk kishte qenë e mundshme pa mbështetjen e komunës, pa mbështetjen tënde dhe ekipes tënde të mrekullueshëm, të cilët ju falenderoj përzemërsisht, se pa juve Supernova would be cancelled fatkeqësisht, kështu që kam emocione, edhe pse po të falenderoj ty për zdyti që edhe që to emocione mi ki zbut për koncertin e parë sonte, edhe nesër, dhe po folin emrin të krejt ekipes, po folin emrin të gjithë atyre njerëzve që kanë ardhur sot edhe nesër, se sinqerisht pa juve nuk dim çka kishim bërë. Faleminderit për kontributin që i bëni gjithmonë për artin e kulturës, e muzikës. It goes hand in hand, kështu që I'm very thankful. Faleminderit. Dafina, faleminderit shumë për fjalët e mira, po në kryeqytet e çmojmë shumë artin e kulturën, edhe ne e kemi vizion që Prishtina me u transformu në një qendër e artit e kulturës, mirë po neve vërtet smuj me u kthy ato që ka i bëni ju për neve, për kryeqytetin. Prandaj ju falenderoj nga zemra për krejt që ka bëni, krejt veprat e tuaja të mëdha, dhe ju uroj suksese të më të tjeshme me inspiru gjenerata të reja. Faleminderit shumë. Edhe na ndihmin njësoj nga juve. Faleminderit. Apo i thrasim sonte të gjithë që me qenë pjesë e koncertit sonte Supernova në Pallatin e Rinisë, na bashkangjiteni. Po ashtu edhe nesër, unë sot edhe pata nderin me adhon Dafinës edhe hyneshën në front që është simbol i kryeqytetit, pra ne gjithmonë i çmojmë shumë gratë, sepse për arsye, se gratë faktikisht po na ngrisin nivelin e artit e kulturës, e të gjitha sferave. Kështu që si ikonë. Kjo çmim është një qysh me përshkru me fjallë, se shqip se di qysh thuhet legacy, when you leave a legacy. Asë në zdime da përpyjt ato është. Dhe mendoj që trashëgimi, po. Po, trashëgimi, besoj që kjo është një veç Makedonit trashëgimi sot, të cilën mendoj që djali jam edhe fëmijët
tjeri, inshallah, që kena me bu pas. Edhe pesa. Daskon, edhe pas, kismet. Ka me qenë shumë krenar, edhe unë jam krenare, se tash kur e qes, unë e qatë shmem në shtëpin time, ka me qenë shumë inspiruse, edhe e di që I've already started leaving a legacy. Kështu që është dirë shumë e madhe, jam shumë falenderus për këtë shmem ashtë të lefshme. Faleminderit shumë Dafina. Po ja lloj mundësi ndoshta nëse media ka ndonjë pyetje për Dafinën, urdhoni lirisht. Po na. Vetëm prezantohu dhe me di Dafinë. Nëse mundë me ditë sa bileta janë shqip për to 2 net. Une shqeqër zotit jam këngëtare dhe nuk mena me biletat, unë mena vetëm me orkestrën edhe... Sa persona kanë me qenë? Çtu po thot sold out. Kjo sold out, nuk di sa metra katror është Pallati i Renis. Aty i nxen jo 8000 vet, po s'dia Ku nuk e di, unë aty sinqerisht, unë e di veç për afërsisht sa këngë ka me knu, edhe po mundona me majt men tekstet që për afërsisht janë 22 këngë që kena me performusën, bashkë me orkestrën edhe me bendin, Yes. Argjenda prej Kosova prej cilën këngë me zikën drejt me këtu sonte të përën? Me tregu drejt, është kënga Harimi i dashurisë, se është kënga e parë shqip që i kom inqizu, i kom bazisht 16 vjetë, kështu që më ka pëlqyer edhe reagimi orkestrës edhe bendit kur e kemi ushtru qatë këngë, se disa prej tyre nuk e dishin që është këngë jamja. Edhe me rikthy qatë këngë mu po më jep një emocion ndryshe sot. Dashta pak më arinur? Yes, po edhe po ma kujton që ju kom fillu unë e karierën tem. Ajo kon kënga e me parë, edhe me, kur pe mendoj ku kom ri sot, t'jep një farë emocione tjetër. Thank you. Edona gazetare prej mediumit Albreshim, po përveç Dafinës në skenën e Supernovës, ku pritet me performu në një artist tjetër? Në Supernova, pasi është rikthimi jam pas 6 muajve, kemi vendos të jetë koncerti imja, dhe me thonë bashkarisht me orkestër edhe me band. Musafir artista në skenë nuk ka me pas, po ka me pas në publik. Shumë kolegë që kemi ftu dhe që na kanë tregu që kanë me arë, që kanë me marrë pjesë në koncert. Kurba? A keni pasur mbështetje nga dikush tjetër përveç komunës së Prishtinës, po flasim për institucionet e Kosovës? Jo, nuk kena pas. Ju thirrja e keni bërë se e keni parashkruar ndonjë kërkesë? Jo, absolutikisht jo. Ne kemi pas një sallë tjetër ku kena pas me marrë pjesë, po shkaku i zgjedhjeve u desht na anulun qatë location dhe i vetmi njëri që u koni pari që na ka dalin krah bashkë me ekipën është zotëria këtu para jush. Pa këto, do me thonë pa përparimin nuk ish vazhdu koncerti, kështu që jemi përtej falenderus për qatë arsye jemi edhe këtu sot, se nuk po di qysh me falenderu ma shumë komplet ekipën. Faleminderit. Me qenë se komplore përfundu në pyqjet për Dafinën, kretarë më tërë një vojnë një pyqje, se zërtar tje... Po e majmë për Dafinën këtu, t'lutem. Për Dafinën jemi këtu. Nëse nuk... është një tender i cili ka dyshime... Nëse nuk ka pyetje për Dafinën, për të gjona tjera flasim nesër, se ne edhe nesër jam këtu. Kështu që po e majmë. Mas konferencët mëna, po. Faleminderit gjithëve, Dafina, faleminderit, kënaqësi e madhe me të pasur këtu, edhe sonte në kryeqytet, sonte nesër. Yes. Kështu që shihemi sonte, uribe festa gjithëve. Uribe festa. Faleminderit shumë, faleminderit. Beautiful.